Një Mendrik Beba, 33 vjeç. Bo, bo! Eksin. Ja se u a the mu kush është kur t'vi. Ajde, ajde. Nëse unë do kem kohë mjaftueshëm këtu brënda të tregoj historinë e vërtet. Uroj që Big Brother tjetë pikërisht vëndi i duhur në momentin e duhur. Mi se të rëgojnë. Me një nga banorët kam patur dhe një histori. Ajde, ajde, tani fillo galoja. E parë që kisha një ndikim negativ. Bring it, po e presun pra Sara. Bring it. Hendrik, gëzohem, si e, gëzohem. Është arsye për ta përdorë banorët këndër meje, po si tip nuk më shqetësoj s'pak, është shumë i respektuar. Kam një kritikë më pak të Sarë, për mënyrën që është reagoj pak orëndësisë se të kishë kallëzu, a vë kumëtën, për reagimin nuk më pëlqej. Nëse ai është djali zgjuar, nuk i leverdis që të më mërzis. Para 9 viteve, është tek personi dhe lloj personi që është. Kini vetë një morë në të një? Jo, nuk shqetësohen, së të mas të një qëtë. Si jep koje, si jep njerë dhe qa me fut, edhe mos bëjmë panik, qëtë, që të që ndodhë mirë se vjenë, që të jena. Ka qenë një lidhje publike për shumë vite, ne kemi dhe një videoklip bashkë, që që është diçka që do ishte të hidhje hi syve, gjithë publikut që e ka parë, do dilja unë gënjështarë, nuk dua ta për këtë gjithë, nuk dua ta prene këtë që. Nuk më intereson as të ndërhyrje. Ka marrë për vetë. Cila është arsyeja që e the ato? Është një gjë që dihet, po nuk mund t'i jap informacione. A kishë shumë ujë për shembull hiç më s'më vot? Jo. Ndiem sikur jam pak ai Delia e zezë shtëpis. Unë uroj që ai djali me karakterin që ka të mbaj vendin e vet, vetëm kaq. Ky martuar është? Martuar i ka bo pas për gocës. Të njëjtën gjë. She's my friend now. Nësa goca aktuale që ka tani, she's not married. Po u bërdas, po të përzi. Jo. Ka që zhgënjimi jemi parë në jetë, si femër dhe si njeri, jo vetëm unë, po dhe familja ime, dhe ka që një situatë shumë e rëndë. O, asta që dishme që kur shofi eksin tim me barë dhe ka një të omrit e duke folë. Po mi ka që ka që në eksyë? Po që në fejurë. Unë e di vetën time që kam faqin e barë dhe do besoj se do t'ja të regoj këti që. Po duke të ndritë në të natyri që po e fuzita. Epiko. Dakor.